Dhe është momenti tani për të ndarë me banorët një lajmërim shumë të rëndësishëm i cili ka lidhje me biletat e fatit të Lori Cafes. Shkojmë në shtëpi. Mënova gocën. Hej, yje, jam sërish me ju. Hej, hej. Atëre, ju kërkova për para se të ndaheshim që të mernit biletat e fatit. Të gjithë ju, jo të gjithë, po një pjesë e mirë për ju, shkanë biletat e fatit të Lori Cafes. Me idenë që nëse publiku zgjedhë që t'ju largoj nga shtëpia, një mundësi e dytë jepet për kanë ngelur tani edhe dy bileta vajtje ardhje. I keni të gjithë biletat? Okej. Pa bileta momentalisht në atë shtëpi janë Ilnisa, Julia, Silvi, Francesca, Sara dhe Jetmiri. Kujtoj që Ilnisa nuk e ka biletën e fatit, sepse për një sfidë që vllai i madh dha në premierën e tij, Rikja vendosi që të mos i jepte biletë fati vetëm Ilnisës. Ndërkohë, Eriola e ka djegur tashmë biletën e saj të fatit. Vllai i madh vendos sonte t'ju vërë përpara një sfide juve që nuk keni një shans të dytë për të kthyer brenda shtëpisë së vllait madh. Do doja të vinin me mua jashtë, pikërisht juve që nuk keni bilet fati jashtë në oborr. Me këto fustane çfarë sfide do bëjmë ne moj? Eriola, ti e ke djegur biletën, nuk ka më për ty. A që zemë sa bileta do ti? Sa bileta dashkë? Ti e bërë e këshu si vajtje ardhje. Një herë bi daci në kosë. Ua! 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 Me qënë se jemi në periud ditë lindjeje, ua! Ju kemi sjell jo një, por 6 torta. Atëre, vendosuni te tavolina me kurriz nga pishina, se cili për para një torte. Okej? Dhe ideja është një tort, një person. Një tort, një person. Si si le dion? Atëre, për para një njeriu duhet jetë një tort. Ka vënd mjaftushëm për të gjithë. Okej, ideja është kjo. Brënda një kohë shumë të shkurëtër, kush ha më shumë tort ditë lindjeje, është shumë e mirë është si ajo me krem veze që hanin të kur, që jam i bindur që ju ka marrë mali, kush ha më shumë tort, pra kush ka më shumë tort të konsumuar, do t'jetë fituesi kësaj sfidës, kush t'i është, jo, që nuk duhet të përdor një duart. Jo, Ledion! Tani, shiko, kjo është një gjë që bëhet për qef, do keni mundësin të reguloheni prapë ose vrisni mendjen, është një gjë që pasi qam të gjithë së bashku, duhet të qeshim të gjithë së bashku, okej? Hajde, Silvi. Jeni gati? Gati. A mund të bajmë në dorë, Ledion? Jo, në dorë, a, jo, po, mund të apë, jo, jo, është më mirë ashtu, të ulesh poshtë. Julia, vetëm atë, fjongon, mundohu ta kthesh mbrapa që mos të bjerë të torta që mos të pengoj. I lidha plotë. Okej, jeni gati të gjithë? Prit, një moment, duhet të jemi gati nga regjia. Atëre, 3, 2, 1, koha filloj! O, zotë, Silvi, je mirë. Okej,
Silvi! Sa për Rodi për një bilet, në zëmra! Faleminderit Romeo. Ju lutem, ju lutem. Atëre. Ju lutem. E kot ta them sepse pamjet flasin vet. Silvi është fitues i sfidës. Urime, urime, urime Silvi. Më vjen shumë mirë që u aplikove dhe nuk bëre si francez në këtë prov. Shkojmë në shtëpi tani sepse është moment. Jo, tortën do ta lëm aty. Aty e kishit ta hanit. Aty e kishit ta hanit. Atëre, Silvi, si fitues i sfidës? S'ka problem, goca, se do rregulloheni pastaj, ka kohë. Silvi, si fitues i sfidës, ti fiton mundësin që ti marrësh biletën e fatit Lori Cafe, kujt të duash nga ata që kanë një bilet. Okej, okay, atëre, unë... Me ndohu mirë. Ka një bilet, ka meritoni, Egla. Kemi në, ja. Vjetë. O vlash. Do të maja vështi? Jo, zhjithë ti që sto, me ndohë. Silvi, duhet asë gjithë është ti. Me ndohë. Okej, atere... Egla po... Ma zhjatë biletën. Dhe... unë në fakt do doja që t'ja merja një quni këtu brënda. Dhe t'ja merja meritonit. Biletën e kthimit. Thjesht nuk po e shof edhe... Nuk po e? Nuk po e shof, a e ka apo jo. Ku është bileta jota e kthimit meriton? Për dhoma e jabi, nuk ka problem, pra veç vendos kujt mi amor. Po pse nuk e ke me vete si gjithë të tjerët? Po te roba, aty dejtë e gjej... A, e ke fshehur me në një vënd sekret? Ishte e shpejt. Kuptoj, nuk ka problem, pavarësisht se ka në dorë, nëse ti, Silv, mendon që duhet t'ja marrësh meritonit, është zgjedhja jote. Po, atëre, unë vendos që t'ja marrë nga njërit prej çunave dhe vendos që t'ja marrë meritonit. Okej, okay, pra Silvi është përgjigja jote përfundimtare. Ti do t'i marrësh biletën e fatit, mendon se meritoni është njëri me fat, dhe do t'i marrësh biletën e fatit meritonit? Po, apo jo? Mund të mendohesh, e? Na duhet një përgjigje definitive. Përfundimtare. Zdjet ata gjoj. Si? Jo, jo, e thash, pra e thash tre herë, edhe nuk e kthej ato që... Meritonit. Atëre, Silvi vendos që ti marri biletën e fatit meritonit. Meritoni nuk ka më bilet fati nga ky moment, atë e ka Silvi tashmë. Një koment për si ju duk kjo zgjedhje e Silvit. Ori, po e nis me ty. Mendoj që tregohet konsistent me zgjedhjen e tij se ai është shprehur disa herë që do donte që ta shihte jashtë shtëpisë meritonit, kështu që në shancin e parë që u dha për ta dëmtuar pak, shton shanset që ai të dalë jashtë duke hequr biletën e fatit nëse ai do ta kishte vajtë ardhmë. Okej, okay, Arber, duke marrë një biletë fati, njëkohësisht sjell edhe diskutimet më pas të kësaj bilete, hatër mbeti dhe të tjerë. Dhe mendoj që nga llogaritë që bëri i dolën llogaritme meritonin, do të vijoj diskutimin me të, po më pëlqeu që donte të mbante edhe këtë rolin që donte ja merrte një djalë dhe jo një vajzë. Okej. Okay. Silvi, po. Se vendose t'ja merre meritonit. Atëre, e para. Ka shumë djem aty brenda. E para me që është festa e 8 Marsit, nuk doja që të ta vazhdoja atë. Po, po ka shumë djem aty brenda, them. Po, një më pak nuk është problem. Do me thënë qofë se do të largohet. Po, po, pse pikërisht meritonit, pra, këtë duat të di. Po se gjatë kohës që ndodhi kjo e meritonit, ka ndodhur dy gjëra me dy, do t'i qoja miqë të mi, shumë të mirë këtu brënda, që atë dit ka dalë edhe Eriola, ka dalë edhe Fationi, dhe... pra, është një loj hak marje që ti... Po, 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 meriton? Plus, po, në fakt, nuk po më që ditë,
si çdo javë tjetër që jam mai nominumi, edhe ndoshta dojnë shumica e banorve më pa jashtë, kështu që unë e veç e falenderoj, po e keqë është që kanë më pa tjertë jashtë, e ndoshta zdo të kem nevoj për biletën e fatit heqë. Babi, okay. Thank you, babi.